Me mbyllën e kufinit në 48-ën, këtu nuk ka pas njeriu siguri. Tu ju bazu në atë represaljet e ushtrisë. Qoftë ka ona e Malizi, Jugoslavis, për qoftë edhe ka ona shqiptare. Kanë pas x raste që i kanë po vetë, që i nalqin atje, ja fute shkop edhe klente. Kanë pas telin ata atje. Ata që i kanë ikë, vetë kur kanë qenë Fasanjel, dy herësh i kanë prit që i kaloshin bunën. Kush kalon të bunën? Shqiptarët. Shqiptarët e Shqipërisë. Që i ikshin. Po, që i ikshin. Ikshin, vishin aty ka shkolla, i mërë që i kanë marë vetë, i kanë mëzhej, ju kanë teshë të këtë janë në bunë, atë e kanë lemru degën e mëndshme. Edhe, si thojnë, i kanë mirë pritë ata. Kanë vazhduat edhe, kanë dëgju më rapët i kanë vazhduat. Edhe këtu këna pas në raste që me pa se ka emigrojnë. Po këna pas në raste edhe natë që kanë i kanë nëjnë. Këtu kanë i kërë një dymësusa, tjetëri vëndali këtu më në qene, kanë i këtë në zansa, por janë kry. A ma e të mërëshme ka kënë në 10 sene që u hap pak Shqipnija atërë e u hap lajmi në 10 që po hapën kufin, në dalë, ata kanë ardhë prej Darajatit, e kanë ardhë të në burë, mirë po komunizmi edhe atje ka bëtë vetën, partia e punë se këta, Pedro e që ka qenë, aty ka qenë e reflektori të në kodin e Garisë, që ka kontrolu natën me dritë. A i ka një, se ullën bunës me lundra, jo me lundra, po me... Me sula. Jo, kanë kanë trejën, kanë kanë shtu si kashtet e si gjonësh. Gomornet lidhë në 2-3 goma, kështu në gjonësh e kanë. Sa kanë lundra. E, kër i kanë pak dhe e kanë shu dritën, e atër, si thojnë, kanë bërë namin me automatik. Kështu që na e përjetojmë, se pushka vëzë një për këto, dikur ditën në vërën, këna zbitë në burën, në bore, e kemi pa 7 vetë, 8 kam pa unë, në rënë, shtrinë. Dë vdekën. Vdekën. I në rënë sa që ma madhe për mund, që i më kam betë në presë në gryjë, që si fotografie kam atë punë, se kjo komisioni jonë, dhe ka mëndshme, thiri ata, që marë me marë, ma se vazhdu, ma gjatë në. Ato e pra ty që këtë mëra pa. Edhe në dy oficera, kufinit tyne, me lune, zbite. Kur edhe në tokë, pishin dohan ata, të ngare. Ashtë nuk fletë me ne, ishë i kanë ata, krejt që aftoft, flegmatik, aftu si kanë ata, cungë. Edhe bile qashma këtë për që, vetaresht, ndesh njërzihore, ndesh qatë dush, e ka lej kufomen, kishte mi mbratë vetë me shku, në shtetë rrasti, me dalë në tonë, përshemë. E shka përcej. Mirë te, të i pi duhanë.